Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Lëng limoni Ja qëfar ndollë nëse e pini qdo di? Lëngu i limonit është i pasur në vlera ushqyese, i cili ka vetë janë të shumë të mira. Si pas shoqatës Amerikanë të urologjisë, limonata ose lëngu i limonit ndihmone e që në gurve në veshka. Këto të, të probleme me shëndetin mund të trajtojnë fare mirë me konsumimin e lëngu të limonit dhe mund të përmirësoni shumë imunitetin tuaj. Lëngu i limonit ndihmon për të rënë nga pesha. Si pas të dimëve të fundi sasja e lartë e pektinës të lëngu i limonit ndihmon për të rënë nga pesha. Trajtojnë problemet me lëkurën. Antioksidante e lëngu i limonit ndihmojnë në eqen e aknave, puqreve dhe rullave të moshës në fytyrë. Ato pastrojnë në gjithashtu gjakun dhe rigenerojnë lëkurën. Largon toksinan nga trupi. Lëngu i limonit është gjithashtu një i mirë detoksifikuesi cili ndihmon për largimin e substancave toksikin nga trupi. Dihmon në pastrimin e zorve. Limonët janë të pasur me fiber pektin, i cili stimulon në vizin e regull të zorve duke imbajtur ato më të pastër. Balancon nivelin e pashit. Një gotë me ujë të ngrohtë me limonë në mëngjes, rikhthen balancën e niveleve të pahashit në trup. Ndihmon me tretje. Lëngu i limonit përmison tretjen dhe stimulon prodhimin e një lëngu që quet bil, i cilin ziret nga mëlqia dhe ruet në fshikëzën e tëmthik. Parandalon rritjen e bakterjeve. Redukton inflamacionin dhe dhimbje. Lëngu i limonit është i mirë gjithashtu në lehtësimin e dhimbjeve, sidomos të gjunjët. Të moshuarit duhet pa tjetër të konsumojnë në këtë lëngë që të mos të kene probleme me kockat si pas shogjatës Amerikanet të urologjisë. Të pasur me vitaminën C dhe antioksidant, agrumet forcojnë në sistemin imunitar dhe mbrojnë në lëkurën nga dëmtimet e jashtme. Limonin në veçanti është një burimi vitaminave dhe mineraleve të domës doshme për një rion. Sa si e dhe kalciumit, magnezit, potasiumit, ju mbajnë të hidratuar dhe shtojnë mineralit në trupin të Këto vitamina do t'je në miku juaj më i mirë edhe gjatë periullës e gripit, pas i forcoj në sistemin imunitar. E njëta gjëvlen edhe për lëngun e limonit, i cili punon si një recetë kundrë shumë problemeve. Një studim i fundit të cili t'i referohemi të regoj se limoni është një ndihme shumë e madhe kundrë kolesterolit të larë. Limoni është i mirë kundrë kolesterolit. Ekspertë të thonë se ka një lidhje do me thënë se me disa kombinimet të lëngu të limoni dhe yndyrnave të tepërta në gjarë. Një stotimi publikuar në Nutrients Journal se personat që konsumonin një luk me lëmk limoni në dit dhe 20 gram udhër patën përmirësime të ndjeshme. Vitamina C dhe flavonoida ndihmojnë në ulljën e yndyrës në gjarë. Këto janë dy nga mineralet kryesore të fruti i limoni. Lëngu i limonit lufton dhe rezulton tjeti dobishëm kundër problemeve të kujtesës. Kombinimi i hudhrës me lëngë limoni rrit mundësin efektivitetit të saj në shëndetin tuaj. Por cilat janë në vlerat e tjera të recetës me limon? Kolesteroli ule do të thot edhe zemër me shëndetshme. Konsumimi lëngu të limonit është një mënyre sigur dhe naturale për të mbajtur zemër në gjaku në vlera optimale. Në një spektër më të gjërë, kjë fru dojë ndihmoj edhe për lëkurën më rëzëvitse dhe ndihmon edhe në rikëthimin e lasticitetit e saj. Një tjetër studim sugjeroi se pirja e lëngut të limonit të shoqëruar me mjalt për 4 ditë mund të ndikojë në ulje në niveleve të peshës trupore. Sigurisht, kjo vlerë mund të jetë gjithashtu e rëndësishme në rritjen e imunitetit tuaj për shkak të benefiteve të mëdha që lëngu i limonit do t'i japë në mbrojtjen e imunitetit. Andaj edhe ekspertët sugjerojnë përdorimin e tij si një zgjidhje mjaft të qëndrueshme. Limoni me të vërtet është një nga frutat më të dobishëm për shëndetin tonë. Në sajtë të vitaminës C, acidet e limoni dhe mineraleve që përmban, ju mund të përmirësoni shëndetin tuaj në mënyrë drastike duke përdorë limoni. Përfitimet nga limoni janë vërtet të mdhaja. Një recet për pucrat në fetyr. Limoni përmban veti antibakteriale që luftojnë bakterit, infekcionet dhe inflamacionin në lëkurën e fetyrës. Zbartë dhe mbëtuaj. Bëjni dhe mbëtuaj një, një trajtim me përzirjen e limonit me sodën e bukës duke aplikuar në dhe mbëtuaj duke e lënë për 60 sekonda. Acidi dhe natriumi bikarbonatit do të heqin shtresën e gjyrosën në si bërfaqit të dhëmbëve. është e mirë kundër zbokthi. Lëngu i limonit mund të mbysu bakterje që shkaktu në zbokth, kështu që aplikoni atë me vajulliri ose kokosi. Balancon për ashin e trupit tuaj dhe përmirëson shëndetin e zorve. Limoni mund të rrisë kontraktimin e muskujve në zorën tuaja duke siguruar lëvizjen e regu dhe mirë funksionit aparatit tretës. Vetëm një gotë më uj me limon qdo më nëgjes mund të bëjë këtë efekt pozitiv. Ka vlerat të më dha ushqyese. Ju do të gjeni në këtë frutë të shishëm kalium, kalqim, fosfor, acid limoni dhe magnez, të gjitha mineralet vitale që trupi juaj nuk mund tjetoj do të pato. Pastron organet tuaja. Limoni përmban acid limoni i cili mund të shpërbëjë dozën e kalcimit gurur në veshka dhe madje të të uaj, e gurët të tëmti. Detoksifikon mëlçinën tuaj, mbron zemrën tuaj. Limonët janë të pasur me vitaminën C, një lëndë ushqyese që është e lidhur me përmirësimin e shëndetit të zemrës. Vitamina C mund të ulë nivelin e kolesterolit në gjak, të zvogëlojë rrezikun e arteriosklerozës, presionin të ulët në gjak dhe të rrisë prodhimin e HDL-s. Përmirëson shëndetin e trurit. Lëkura e, e limonit përmban një fitonutrient të veçantë të quajtur tangë reti, i dobishëm në trajtimin e kushteve të trurit si sëmundja e Parkinsonit pas i mbronqeliza dhe trurit nga kalbje. Ndikon pozitivisht në sëndetin të imunitar. Limonit do ju ndihmoj për të luftuar bakterjet, parazitet, kërpula dhe viruse në trupin tuaj. uaj. A i mund të shkatroj kërnjima dhe zorve. Zbut buzët. Aplikoni pak limon në buzët tuaja dhe limoni do ju ndihmoj në parandalimin e qarjeve të buzëve dhe do të heqë shtresat e vdekurat të lëkurës. Forcon thojnë të. Nëse thojnë të tuaj janë të verë të brisht, është koha për të aplikuar një përzjerje, lëmë klimoni dhe vaj u dhiri. Përmison tonin e lëkurës. Jeni të shqetsuar në lidhje me njolla të erta në lëkurën tuaj. Lëngu i limonit mund të zbardhë lëkurën tuaj duke përdoorat të si një trajtim vërtet ideal edhe në përfitimet që mund t'i ofroj asaj. Të pish lën limoni e keni dëgjua, por të përdorësh në fytyrë ka veprime të fuqishme si një agent shtrëngues, antibakterial dhe antikoagulues dhe antioksidues për lëkurën. Thjesht fërkimi fytyrës suaj me disa pika limon mund të ndihmoj në luftimin e puqrave për të parandaluar i ndyrën e lëkurës të iqni njodat, hidratoni dhe shëndrini lëkurën. Ka aftësi të luftoj aknet. Përdor një lëngu në limonit për shenja dhe puqra. Lëngu i limonit përmban vlerë antibakteriale që mund të parandalojnë akne. Përkoni pak lëngë limoni rrë zonës më akne e lini gjatë gjithnatës dhe shplani në mëngjes. Shtresë lëkurën. Lëngu i limonit përmban acid citrik i cili vepron si eksofilan natural për të hequr qelizat e vdekura të lëkurës. Përzjeni lëngun e një limoni me një lugë me vaj udhiri, shtoni 5 lugë sheqer me një lugë me mjalë aplikoni këtë masën për fytyrë dhe masazhoni me lëvizje rëthore, e shpëlani dhe pastroni fytyrën me ujtë ngrohtë. Parandaloni në e lëkurës. Limoni është një shtrënguës i si fuqishëm që mund të ndihmoj në mbyllje e poreve, kësisoj edhe reduktoni në e lëkurës. Heq njolla. Prini njolla të erta të fytyrës me pak limon dhe për se të shkoni në shtrata aplikoni atë, dëmën gjesë e lani fityrën me ujtë bolshën. Një vlate e shta do të zbuten gradualisht pasi limoni është një agent zbardhues natyror për lëkurën. Hidraton. Përzjeni lëngu në një limoni me një lukë me vajare kokosi dhe mjallë. Kështu përfitoni një hidratues të mirë për lëkurën. Aplikoni në fytyr dhe elini për 15 minuta dhe më pas e shplanja të me ujtë të ngrohtë. Zbardh lëkurën I pasur me vitaminën C, lëngu i limonit mund të ndihmoj në prodhimin e kolagenit, e cile mund të shtrëngoj edhe të zbardhë dhe lëkurën. Njafton të lueni fityrën me pak lën limoni për të shikuar më pas përfitime që do të merni në mëngjes. Me të gjitha këto benefite që do të merni nga përdorimi lëngu i limonit, do tjetë e pa mundur që të mësështoni të atë në djetën tuaj ushqimore dhe në kujdesin tuaj të bukuris, pas i vlera që i ofron në imunitet janë vërtet të mdhaja dhe të qënësishme. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos vendosoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë të like dhe të shpërndanit atër në profilin të uaj në mënyrë që të e informohen dhe miqët e tu.